është ndarë nga jeta në moshën 92 vjeçare murgesha shqiptare Maria Kaleta, e cila frymëzoi Papa Francesku me besimin e saj të guximshëm nën persekutimin komunist. Kaleta rrezikoi jetën e saj për të sillë kungimin e shenjtë për të sëmurë dhe ata që vdisin në regjimin e diktatorit Enver Hoxha. Nën regjimin e këtij të fundit u shkataruan më shumë se 2000 kisha e xhami, ndërsa u përpoq deri në fund që ta kthente shtetin në një vend ateist. Maria Kaleta gjatë një takimi në vitin 2014 me Papa Francesku në Shqipëri tregoi historinë se si pagzoi foshnjat në fshetësi gjatë kësaj kohe persekutimi. Historia dhe rrëfimet e saj për lotën Papa Francesku, sa e përmendi atë në një predikim 4 vite më vonë, si një shembull i bukur i kishës sinon. Kaleta vdiq më 2 janar në manastirin e saj në Shkodër, në veri të Shqipërisë.